Njoftesë për të kthyer në stilin e viteve 20-30, për dy ditë me rallë, Shkodra është kthyer në kryeqendrën e festimeve në Shqipëri. Retro 2021 ka sjell koleksionin e automjeteve të veçanta në zonën muzeale të Gjuadolit, por edhe muzikën jazz dhe swing, e cila ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve, duke e bërë këtë festë të veçantë, por njëkohësisht edhe për të promovuar Shkodrën turistike. Parada e mjeteve historike i dha një tjetër hijeshi zonës muzeale të Gjuadolit, ndërsa ritmet e muzikës dhe veshjet na kthyen pas në kohë. Shkodra u gjallërua për dy ditë me rallë nga festa retro, e cila ngjalli interesin e vendasve dhe jo vetëm, pasi nuk ishin të pakët të apasionuarit të ardhur nga Tirana e Kosova apo turistët e huaj. Shkodra e do të bukurën dhe shpirti artistik i shkodranëve nuk ishte si të mos e ndjente atmosferën e veçantë që krijoi një organizim i tillë. Një festë e bukur, një kujtim që s'do ta harrojmë kur Shkodra. Me tona të mira, ne jemi një popull i qefit, i muzikës, i tona. Jam në moshën 87 vjeçë. Edhe kësaj. Po ta marrim thellë konceptin në retro, unë i them Shkodrës, Shkodrës kam harru kur, je gjithmonë një retro për mua. Sepse njeriu mjafton të gjejë një motiv për të ndjekë të bukurën dhe vjen. Ne duhet kemi sa më shumë sebepe, sa më shumë organizime, sa më shumë festa. Shkodra ka qenë burim i të bukurës, i artit, i kulturës. Shkodra duhet jetë fest çdo natë. Normalisht edhe vendi ku ne ndollemi është pikërisht i stilit me cilin festa ka temën retro. Dhe po funksionon mbas një viti shumë vështirë për të gjithë, sidomos edhe për Shkodrën, një festë e tillë absolutisht i nevojitej. Është shumë bukur, më pëlqyen shumë, nuk ishte shumë makina të vjetra të bukura, dhe motorra, dhe më pëlqyen shumë. Kuptohet Shqipënia është e vlerësuar për këtë gjëna, janë me fjalë ta tip makinash, automjetesh, pothuajse s'kanë ekzistuar. Ata që i kanë rrit, kanë bërë një punë shumë foster, një punë shumë mirë, një gjë shumë e bukur, shumë e bukur. Ashtë, për mua është me shlonë se shumë. Të shumë ta ishim fotografit pranë automjeteve të vjetra, një pjesë të cilave për shqiptarët kanë qenë të njohura vetëm për mes filmave. Shpëtim Ranica nga Kosova soli në Shkodrë mjetin tip Ford të blerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tregon se për te kostove të lartat mirëmbajtjes, pasioni ka triumfuar duke sfiduar këtë fakt. Në cilin vit daton prodhimi i tij? 1959. Për sa vite që e dispononi dhe e ruani? 4 vite e gjys e kam. Pa. Si keni rënë kontakt me të ose si shkuat e vlerja? Kam qenë simpatizu si Fordit, edhe rastisht në përmes internetit e gjoje në Amerikë, po edhe mundëson aqen, se e kam une në Amerikë aqen, edhe ai ma mundëson blerjen e kësaj edhe ma dërgonë Kosovë. Sa vështirë është për ta mbajtur? Po është shumë vështirë, se shumë pjesë të shtrejta i ka, po ne përbalojmë ato. Në internet mundë me pa veç kja pjesa, kushton 100 dolarë. Pa këtë pjesë këtu, po veç këtë detaj i vogël është 100, pa të shkyrën se e ka është 250 dolarë, po, shdo pjesë e kësa jo shumë te për e shtrejt, po une kam mundësi e majë. Ishmis Shqipëria Valbona Selimllari ju bashkua kësaj feste dhe për TV1 Channel thot se ky promovim i Shkodrës turistike, por edhe Shqipëris, merr një rëndësi të veçantë. Shkodra është një qytet që e mirëpret shumë bukur këtë tradit, sepse po të shikosh dhe rrugica, i qëndron shumë bukur edhe retrës, edhe makinave. Edhe shpesher kur kalojmë, themi shpesher na duket, po njerë si Itali, jemi Shqipëri, por ti kalon dhe thua, po shiko këtu është si një qikësi Itali, po këtu është një qikësi kështu, edhe është shumë interesante që ti gjendë disa kulturat të ndryshme në një vënd, që është i ytit e ke fundit dhe kjo është Shkodra, apo ja? Artistët eftuar dhe DJ-të njohur nga Italia ndezën atmosferën deri në mesnat, ku Shkodra përjetoj një magji tjetër në këtë prakçelje të sezonit turistik të verës.